Jonathan David është zyrtarisht lojtari më i ri i Juventusit, duke firmosur një kontratë afatgjatë pas përfundimit të angazhimeve me skuadrën e Lille. Jonathan vjen ke Juventusin me kosto zero dhe do të fitojë një pagesë për 6 milionë euro neto në sezon, me mundësi për të arritur deri në 8 milionë euro nëse plotëson disa objektive të caktuara. Ky angazhim me pozicion Jonathan David si një nga lojtarët më të paguar të skuadra bardhëzi pas Dusan Vlahovic. Në tabelën më poshtë mund shihni edhe pagesat neto të disa prej lojtarëve kryesorë të Juventus për sezonin 2025-26. Ky transferim pra është pjesë e strategjisë së Juventusit për të rinovuar skuadrën dhe për të rikthyer klubin në majat e futbollit evropian, duke investuar në lojtarë me potencial të lartë dhe duke menaxhuar mirë buxhetin e pagesave. A është ky një hap i duhur për të rinovuar skuadrën bardhëzi dhe të rikthyer suksesin? Na tregoni në koment, lëni koment mendimin tuaj më poshtë. Dishni sa më shumë A2 Puls për shumë lajme ekskluzive dhe përgjithësimi jo vetëm nga Juventusi, por nga gjitha skuadrat. Mos harroni like, share dhe follow faqes.